Adoleshentët torturojnë dhe vrasin shoqen e tyre 17 vjeç. Ishte shumë tërheqëse. Vranë shoqen e tyre pasi ishte shumë tërheqëse. Dy vajza adoleshente kanë vranë shoqen e tyre të klasës pasi ishte shumë e bukur dhe përbënte kërcënim për popularitetin e tyre. Victoria Verina, 17 vjeç, u gjetë vdekur në një kantier të braktisur në qytetin rus të Arkhangelsk. Nga shenjat në trup u zbulua se reja ishte torturuar përpara se të vritej. Fytyra e Vikit ishte shpërfytyruar me xham dhe në trupin e saj kishte të çara dhe të nxira. Fillimisht policia mendoi se bëhet fjala për ndonjë manjak, por më tej rrethi të dyshuarve u ngushtua deri tek shoqjet e adoleshentes, dy vajza 16 vjeç, Lina dhe Irina. Gjatë marrjes në pyetje ato treguan se e kishin vrarë, pasi ajo mendonte se ishte më e bukur se ato dhe për rrjedhoi ndiheshin të tallura. Pak para vdekjes Vika i kishte dërguar një mesazh shokut të saj, se duhet të njoftonte urgjentisht të ëmën, por nuk kishte para. Dy vajzat u arrestuan dhe rrezikojnë një dënim me 16 vite burg.